慢慢的就se udhash ku gjithë ma e god del. Po i type, a peshe që ka zonë mu të rruj marigone, udha e god, po mdu këtë pegi, po mza të i re. E ka kjeve kështë që pëshën të shpia? Po i type, kesh, veç dule, hajtë dhe, kesh më mu zati që që më një shu që që ku posë më herë. E ta na, sa shaj që ka i të ripak, po si shkon në jatë, e ta na o këthima. Sa më se dhe ta? Më si pas kera që sa ju bës? Po thashtë të te frekina po, atje na që u po. E thashaj të shkoj të asha. Po së si shkon aty, e ku e ditë ku i shkon. A në kosh? Jo, kur ka sa? Po një ti dhjetë se ka nëjtë më po mu me lëvë të parë. O s'ka, s'ka kush me dalja për të redë. Më nëjtë bëllë këtu tu që të në shenë e këmë. A ta të kaftumi që janë konë të maqëmi që janë bo, që i kanë bo lo për të anë i këmi. A ta ma t'i kanë lecë. O në kridije. A i mirë bëllë në shumë tjerë dhe se ashtu këtu kështë të prijë. Vez për sa pikajt për vje. Shërë që tu, u shërë që tu një me flu si të bërë dhe si të kapta, po një ditë një një farë tjoli pak më nina, që tjo të shku ka rriz për shijet. Se sa është e vërtet, ku me di, po, a mu munu që ka me i targu për i. Bëllë mirë jetë e thonë, pa shëve me fjuk borda që pëthu me fjuk kleta, që që a jam, është e bashkë asaj pëthu me aprish punë, heq më së në gjallë a dolli. E dhune ka mu munu. Heq më s'ki gjallë, besën për ta jap që që ta është i me këtu, punët e mija që i kam që shëllë baj këto da detet e mija kam më mënu me dje krejt kështo, së kur këto që di gjën që ashtu ana e. Ok, dje gjën me të mell, as emrë më supermenet ma dhe emrë jo harru. Jo, unë emrë nuk di, as nuk edhe me dit, emrë nuk nuk gëzoj me kanë zi. Hajtë, hajtë, se për gjën e bom një për di emrë. Ja, nuk e di, që tashti unë e di baj do da. Kancaj se që shkujnë. Mas në tjerën dhe mas. Qështu, qështu, qështu më largohë që tu. Edhe ato kanë më largohë kismet. Ja, se sa kolloj me morë. Dyja, të dyja me ka një më t'i shka. Që, a përshë që shkë më largohë të peni. Që edhe këtu ka du dikë që shtu.
dhe mu largu kisme epizotit. Kosha unë e qalë matoj jo, me mujtë e mua fru. Nuk o njona, pecë të dy ato, njona ne, njona me u, zëti me ru. O, kukko, që shto, që për që kjo qiri që për që të gota dhe kjo. Kjo kisme të kësë. Edhe vetë nuk e mirë. Vitë ma në vëtyrja. Ba, kush një, hajte i se, në të i veç kjo baj atyne. Ja, ja, se s'ka, me lujtë me. Në një bashkë e shenatëm të ty jetë. Njëherë njëna, njëherë njëna, kështë spishone. Këtu këtë me qëtë mu, qërë njëna, qërë tjitër kështë. Qërë, në një të këtë, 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 aja tjitër a mërë si vërë të okë. Sotru, në sa, si kletën marka. Bashë më në vëmë javin, po koja përshko shkukën të vitë ki. Asë më su moshin të dira, më ju kanë zërë më sto dite, po të mine. Asë më me, ja pa më tajru, ku me më marka për piskestë. Që so janë të prit. Farf doft ju bo dhe më zonë tëjëri mu bo aj halau ku me të mërë. Pali ka ka shku. Thëjke hajte që si vokëti s'pas ka dollë. Ka, ka. Pali ka ka shku aj. Tjetër ka rajt mua. Më s'ka dollu me atë qikën që më thejke Esmeralda ka e paska dhe një tjetër aj. Ka e zes dita ka bo për mua. Ku met më nëse u mërdhin aftoft. Ty bëm edhe të me të mija ka së përshkuj. Ku ka posë më në më shku? A, Petret, veç më së më afsh. Se hica se ftoft. Hajde, hajde.
A një këto jesë më rapë? Po, i bi, po, hajde. Kështë se prunë i zote. A e mira që shjeja? Po, po, mirë, mirë. Alloj, Esmeralda në irda a petë për qatë punë se që shumë ke thonë nuk ka dollë. Se? Se dulla me pritë, ku ta kumi si gjithëherë, të veni unë, nuk erdhë, edhe ke ftohtë, ke si të roshi, fryke ira, u mërdhina, nuk erdhë dhe nuk erdhë. Që më thove që vija në takoni e? Ja, unë e gjithë qysh ka pos me ardhë me dollë e atës, se di pëse s'pa s'ka dollën. Po, atë të edhe ma mi pëse s'ka dollë. Unë si ja. Di, ti thove që aj ka me dollë aj sërë. Prita, prita, janë njësi me roshi, si ira, edhe u këthiva, shkuva në shpe. Ja, me i me të zotit të konën që për me dollë, unë kretë më ka ndollë figurat këtu që ka pos me dollë, po i ka ndollë dishka, nështë në largonë të shpet. Vëllo, e së mërante jam po marak, po... E, për që ta u po në marak, e unë njësa në orë të tje, vëllo, e... Mirja ke bo që ke orën, po unë nuk... Ta shapet ka me të këshyre dhe me të mumunu që me orë dhe sa ma nga ti jam a dorën bja. Dhe që shëllo si ka du nga i sen ati nëse... He, po që ta du të me menu një herë? Ne? Që... Ta s'ka pos një zërë e tu qës... Shë kur u në ullën. Ka bo me ordhën edhe unë orë të këtëri që tu. Po ta shë këqyrmi. I shëllo si ka du nga i sen e keqë nëse... Për tjera sene, nashtë asë... E që më supa në rati për to. Me sune, e shmetë. Se të është dalë do njësë më nërë të japat për që ma ke dhonën për me moj taj që re afru nga të vetit më shumë. Po për që ata su ne poshe e su ne dhashma. Se... Edhe unë e kam si kletë e to, po që shem të dridhen për zëmbit. Nësë nuk o këllaj me jo garantu që keni më të bërë bashkë. Që që të plonin, që e ki, e shkon të shpia, ku të takosh me ta veq e stërpika të orë, të këtë e gjisish, ku të takoja të shpia, ju të adikon. E venin a? Ju venin po ajë kur të vjenë, sa i vjenë gjithë që shko vërë, edhe veq e të orë shkon e prinë, që kjo ploni zi. E së që ku që kjo që u bërë bashkë, që shto, edhe ju keni mu bërë bashkë. Iqë më s'kini gollë. Inshallah, shka më t'ju t'je t'ja në godë, që është të? Fri? Jo që ka më. Se për i ljorgit vjenë e dhe e që është është. Mirë, se sukur këto cene që po digjen edhe ato bonët e juja kanë më hikën, s'ki me posë u gjonë.
kismet. A tu jena ke pipo? Po. Iq më së dhe më rak. Në pak që tu të qësta që si të luni. Dyher. Hajte dhe një që kërë më largë. Që është të pasha unë. Me emën. E me mene të emën. Pismet ki mu bo bashkë me ta veç. Ka një zërë edhe i pale se qysën pa unë nuk e lenë. Isha la vjenë. Isha la vjenë, moje që që shtonë. Se, ko gjamara këtë i bëjmë bo. A isha la së është bo keqë në isha për ta, po. Jo, jo, hajti më s'ki gollë se ka mu bo mirë. Ani, falim diri që me smenat e one përquna. Ani, ani, hajtë. A petë pore s'ku morë me vejti në la, po që të nozën ta japë. Po, po mëllime shë i bikë kështu veç u nëzën e ato, ato. Po, kur gjo nuk është veç nëse bona rahat me to, e tankuna me to e bona bash, kur gjo nuk jenë këtu. Heq më s'ki gojle, këto e ki të kryme, i meje. A me e s'mëllë se o me pojit, se dhe falim dirit, që priti e. A to nga mori, bi i shumë. Falim dirit. Plëtsohët të shira. Ti do ke dim se qysh po menu. Ani pilo, qysh po menu në aja, po jo, me qëfar. Dione, se kush është e tek më është e djoni. Ka ordën këtu me binde më këthy. Paj nuk vonë të punë. Petret, o kara të më shirë taj kotë. Petret, sa ke vore t'ja vijtë shto? Pa shta o bollu i ka dojnë i fundë. Dra, që shta i marra ka me bo gjeste? Pës po vjen qalina? Vjen jenaj, ka thonë një sërbi. A dhe Esmeral dhe thë ke vjen. Po më një pare të vuj për shuj. Se pas ka të një të një. Inshallah, nuk i ka shku menja me dol me fiturë, si a dhe që i pashone. Ho, mare petre, dil sa du, shaloj, se sa thot gjallë që ke marigun, a? Bashk me Esmeraldën, ti fill të oni kime orë. A di hova dhe ti me fiturën. Ku ka shkru me shku në te Esmeralda, fetë. Hajde, bja, hajde. A Petra? Shka o mosh, ka e mosh për një kështu? Jam shumë nërvas. E, moj? Po, hajde, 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 sër. Ti, a thove a djolli ka me dollë da kema petë. Po? Kom dollë dy ore ku pritë që atë, a i së është kërkonë. Qysh, moj, qysh së kërkonë? Una po është djoli... nuk e alë veqë. Ale, i ka ndodhë në esenë, se këtu më dalë këtë që ka me dollë. Ala, si ka ndodhë ku gjë heqë, i ka ndodhë fiturja i ka ndodhë. Kush është? Tu dollë atë kaltovate që e këm po me atë shoqën teme. Bashkë me shoqën tone? Po, bashkë me shoqën tone. Teme që të shiti kam ja prish punkë me shoqën tone, për më duke valave që au kënë dreqë punkë, se që au kënë prish heqë. Ja, ja. A kështë e këtë edhe ma mire, po vitë e temë, thohë edhe në takem, a kërko nuk është? Po, jo, moj e më njëherë nuk ka dalë dalë, dhe unë për njëherë, s'moj me ka përdurë, më ta prunë ty atë.
Ta është e këqyri. Sha më fume, bëte, që është bja bërë kësaj pune? Kësaj pune? Letë bre ata dy nuk du mi po bashkë heq, bashkë heq. Po jo, jo, heq se ki kesh, bashkë kur ta shuhësh me dikon pa kon kesh, po s'ma merë menje mund që bashkë që ashtu ajo të bo. Me që ta dy syet në pa? Po, a? Po, atë kam të varë. Ama që atë dorti mua, hajde ma, njëna punë në të shumë. Jo, jo, i kanë dohë këti dishka, se nuk është puna që nuk o të doshtën, po nështë edhe s'ka kur gjome to, po ty të mërë menje. Jo, valla, atët ishin kanë bashke, faqin veshën veshë, ishin kanë të keshe, ishin nuk la të ishin shtrinë bari, bashin në habet. At, ti mire ki, a i nuk dalë me pa ata, po kjo e din që a i posilë të një pare dhe shka me qëllëm shka në të. Ti edhe pa shoqe kam zajo... Kjo kuka shoqe e kjeqe? Kumë të rësht? Ti e më s'ki gollë për këtë hak, se ta shja kam zaj që i finë edhe sojnë edhe ati në djollit. O basha se na hopja uvën, më s'të cilët ka i heq. A, sojnë a kismet. Ka më të dhimëtën. Mëse derdhë ato se nuk banë, ato duhet më të dhënë me veti. E daltë, ti nuk peshoj që dhe mu më kanë gjitë krytë me i cikleti që e paske. Isha la botë shpëtute. Sa nga e bati hava se më të arë këtu. Ja, unë, kujnë e këmë thonë, qësh ka Libja këmë të qitë i loqin, po të edhe ti të është ki mu. Ani, vala. I shala sa e mu për më thotë shu që e ti kanë që ki shu që te nuk ja do të keqën. Që për ma dajë mu e, për që dhe ma marë burre, edhe te largaj e për atë. Shëra, së ko që kjo që tashtje, përshë kjo ulla që është që sajnë? Pa? Tash... A po shëna i sen këtu? Kur që? A përshë, që shto ka me hup ulla e sajnë, mos ka vëtët ku me burën tonë? A të kishe me ta hup edhe fiturën që shto? A se fiturja kismet ka me hup me qëta. Që bënë, nëjë sen më spëdala nëjësër, ma si s'dojë sëtë. Nëjësër këshme, po më taj ti më s'ki këllë. Qështu që ka mirë? Këtu shka ti bëna, ti këshme nëjësër ma s'dojë të ki më taku me to. Anite. Bile, bile atë shuqën tonë, s'kri me posa t'i pari hisë. S'mu në taj e mu në orë dhe dorë, para ti e para djollit. A i djollit nuk është dhe që... që ta shune ti djigi edhe që tu, edhe merë... që ta shkrumët, ja që ta tina, kur ta ku është njësër. Kumë ja që ta tina? Qëtë në këtë humë qëtë të si aqetë, që me zonë venë, së kur këtu që jenë të zonë venë, që shtu, ashtu edhe e djeulli ka mu.
ka më afru nga ti edhe me zëmën. Besën për të jepë që nesër kismet ki me pos takimin me ta. Pak që qësoj shu që stem, le kjo djali, po kërkësh më stem edhe më. Ja, ja, pa në fok nuk mundet me me, ti kanë të ta merë, po që t'jallin tonë kismet, ja. A një që nga nëj fok të kiqe. A e të ta shëtym. Hajt, hajt se të indrejt që të punë. Po, ha? Qashtu, qashtu po të thujnë që unë kreti i kam dorë, Kërë jemë ullën, ja që isi që ti të në të venin. Që më zbava ki jemë më avyllë në të salë. Dhe që më largë më të vëllë. Që shto? E tjetër, që fa me thonu, te koke bë marak, po hiq me së banë marak. Se e poshë unë atë ullën ka onis edhe kë ka në ullën, i pas ka ndullë dishka. Ti thoa, pashtë jo ka zatit, ato jo këto, po ti mosu banë marak, se më kur s'ka mua vytën nga të sojnë. Ani, ane, që shtu shtë janë, ty pëtë besaj, të edhe ma mirë. E? Më nona me ditën, amë, ta shumi. Ki me orë me thonë, u, që kam paske, pos, mësu mire, mi paske bo kretë këto punë. Ani, po që na pranë po jeci, unë e njëse pranë, ma zdreke, a? Ma zdreke, tako është me to. E hanjo, me njëse tanë ma zdreke edhe për a qastu. Halo të venit. Të venit dhe la kutu dhët. Ose le, asojnë në ven. Ka i veni ku ullën aja. Po në këton, kë, në disë ku ka nejten. Hajtë se nuk e qajnë ta i ven heq. Aha, qashtu. Ti karo ma nërmer me shku atë. A kje harrua? Po, a jesë me rallë dame pare nuk kam, po e kam qëtë si në gjirë dorës. Për po më vjenë keqë më ta hek pi dore, ta shte e situinu. Hajtë, hajtë se ty që kanë ma shumë. Me me të pëllqy di shka se për. Dhe me të hikën une, më vesa me pëllqy se së konë nevoja me hikën kështo. Hajtë, hajtë se së muj me hikën, e? Se leo që të në osbrona, hajtë sa më nësmi që të vitit punë. Qa? O, faliminirës, po, isha dhe... Stani, tani më gjerë të ideja. Më zbanë vatia nga orën. Hajtë. Vitore? Marigon? Qaj të lypojti këto? Ka shtira shkurtit me shku ka shpia, për të isha dole kësajde. Qysh me i shkurtit me shku ka shpia, mësi të menu si adet që i rove shkurtit me shku ka shpia. Po ka shpia dhe jam të shku pëse? Po ka shpia. Vitore, mahe dhe të me tonë, se këndi që si njëri. Se jam i marigosha, shë atë pas labane që në mërë mërë. Po pëse ve, Vitore, unë adet ta si njëri të veta kuj të shku, thove jam të i rove shkurtit, e të posh me Petritin i shekon. Par Petriti, moj po, a e të një vetë që ka i të thonë i Marigon. Par Petriti, kum po dhe Petritin? Pash, të i ra shkurtit të shku ka shpia, të si shikon të i ra shkurtit me shku të shpia, po i shikon të dal me Petritin. Se, ku e po vete Petritin, pra ma se... Pash, në ty, pashk me to, ishi ule, bëjshë muha vete. A të hecke muha veti, po? La bëllë mirë me hecke, pse? Apo djeni notë, a? E, atë kalëzoj Petriti me kënë ke të bo muha vetë në herët. Jo, at... nuk më kalëzoj kur gjo, po në shtapi notit, po dojmë i shtu senet, mi botë më dhoja. Jo, ne nuk jam të shtu kur gjo, ma te... A i ke vitë Petritin, a i ka kalëzoj nënës për në i kanë, a...
A ka gjetë na i nuse, a veç po dal mi usil djallit aty, veç e ke pa dhe ta që më qyrke mua dhe t'ka ordinate. Ty atë ka kalzu për të vitit që nuk është hera por që jam të dole me to. O, ti dil badi hova me to, sës ato gjallë që kjo marigona, on e ka me marë që a djallë për burë. A më se pas aditi që i që si shu, që se bol mire pove adet që shumë këqërke, edhe dhe kime nejt me mu, po ti aty ti full, non stop. Po vëllam kote, që tja fiturja gjoll, as te asus ta këna marrë, as një ona, pra. Shko merre, pra, hajt. Ti fol badi hova, bash badi hova, fol. Po edhe ti badi hova fol, kop, krejt, on bëva ki që ata e marrë dhe pi. A e ka posë me qumë set, po. Halo, su bobu, po, që mu m'kallëzu shka u bom. Se a dole me ljup një pare, a? Pas ka hu petritja që pëtër ka të shumë. Po, mës pas ke dole dhe ti me pritë. Jo, valon, në kështu shku të shpia, e të atit aty qëto. Se, kur dalën e me petritin, s'kam nevoj me dalën e me prit het, se më pret mua i vet. Po, shiet fart pret një pas ka dalë me të bo. Se te përdo pas ke dalë, po, këtë pëllovra është kështë e që tërkujna, jo muhe. Nuk e pas na dit asën, qëfar shu që pas na pos. E dhe të tërë marre këtu, sa vjetë që i në rritë pi fëmije, i në botë më dhoja, e në fund me këshqy për një djallë mu botë copa. Po, s'pas ke pos ftyre e asë marifet me i marigun. Për ftyre për marifet më su fajti muhe! Jo po të folje e bolive. Po vjen marre, më ke thonë motër dhe një djekë e nejtë me muhe. Po dhe ti motër më ke thonë, a më ke thonë motër. Po, a onë e puta marrë burin aty muhe, sa i mungë që ka ditë. Ti mu su falju për marra, onë jam tuta marrë ti burin aty muhe. Veq e ke pa ditë a që më qërshë e mi njerë me nga mastina. Se nërmaj si mësutu me qërë përkot. Po edhe mu më ka qërë edhe ti për nga më pras pro mas petritit, mas petritit tem. Pikurit mo ju boj jote, ti a dita e po që më qërke mu bajki mu abet me mu. Ty sysi që ke që ato të karë me nate. Me pas petriti veç me ty kish dojnë, mu më kish tonë nuk du ty e du marigonën, shëqën tone. E nuk ish orë këtu me bo gjeste me muhe. Po ti vetë ke dollu ke silë djolli, se ke po që po vjen kënina, s'po t'vjen marre. Du me po s'jiri për këtyr. Pashtu zote, e që më thoi ki mu jam t'ishlu ljopë të senë të gjodhë vëqë me omet po ty e. Hajt, hajt, më s'rin gjithë djolli t'lopë. Jo, nuk jam t'in gjithë heqë, vala. Po a ke pun mira, më ke po, a më pas ke po me sytë të pra. Po të pojse... Par gjesë të bojke. Të shka ishe i falë që atë. Ja nuk më shku në heqë, po e kena lonu me dojë që atë na. Nuk e ke lonë heqë, ja, po e kena lonë si në ataku një ditë ma për para. E ke po që po vjek njëra dhe ke dojë. A të të pëllë me ta. Oj shqipe, nuk më dojë. A i vetë më ka thonë hajtin që të minut pritit që to. Të abu dojë i asë mërvesh. Gëmë mirë, shapët samë, se një njëri si te, si a dojnë shë që zvetë mirën, kur rahat s'ki mu bo, edhe tomë! Aste, valla, kur rahat më su bërsh! Edhe më s'me lasë, kur petritit s'ki me podë! Aste! Moj i mëtë, me aste asaja. A vama, një në ashtu, tjetër ashtu, jëmë të dyjat janë bo, janë ka jëtë unë e jëtë aja. Ta shkam ja u prishkis me të krejtë të këto, shka këni menu jo. Ta shkam i digën këtu, këtu, e ato në të silën. Ejte me, që sëkë këtu që po digën, edhe ato në digën. Mastina, se s'ka mujtë mu po bashkë. Ja, përsa t'ja mune, ja. A shkohë dy vita mas një djoli, se mës është me hylle në balë. Po buda lakija ty në s'pas ka fëmë. Qashtu kaloni, djevë në tek tirin në shkromba në mastina. Që shto një oprishi punë të në ato në dvina pet, në pënojnë mas me e. A bon dy veta mas një djoli, hajt lego në pile, një her një ona, edhe kur po vinë që të njëna veç, kështë mi marë veç unë shkenë të bo. Që ashtë të bo, që shkromë bo.
O sa mirë. Në nëse, mos ka me tu. Isha Allah si tojnë. Shkrom bëhon, mastina. Edhe vinë për çdo ditë që shto. Ja, to, ja, këto, ja, më thaj, thash e zatita. Pse e kanë prupun në nështu më, o të dyja të mas një t'joli. A s'ka djemë tjera? A ne, ne. Qërë kjo e vogla që shpërtigjet, o? E, ani më kjo gota, kjo më, të. Që shpa s'ka kujtu? A që vinsh edhe dhe deri, e tri herë më dhe dhejt ki me odhen. Që që shpo s'ilët, herë. Që të du në mi hikën mës milionëm, se ato i diktuin, të që shka pas ke bo për dhvinë. Nëjse s'ka mi u dollë heq, të dy e dollin a petë, edhe s'ka mu po me to. Valla bëjmë lodhën e ma. Qysh? Nuk po mujmë me si sane. Se? Nuk jam të mujten. Për jo, nuk banë mu lodhën, ato po dolin e po vine, po ase. Si po dolin të tetën, a rigjive po vinë kone. Ja, ja, nuk banë mu lodhën. Ja, sa ta puna mirë qështu, sa të vinë, e të shkojnë, e në vinë, në ase. Ja, jo, në përvitis lodhën. As t'i zgudzon mu lodhën. Po du qëtërsanën e me mu, qëtër drejtim. Qëtër drejtimi? Qëtër punë. Ja, ja, sa t'ja mu në qështu e forte, sa të mvinë, të si, më zgabohë mu lagu. Ato e rife, te dyjat kënë qëtu, dollën, a petë kena me dollë, jo, bënë e bo me dollë, me asi, të në në t'vinë, a petë kone. Unë edhe vetë më njënë shpirtnisht shumë keqë. Unë duke shumë e pa drejti kjo. Jo, bje, nuk o që gjithë këtë mundi që përbaj edhe une. Nuk o kalaj. Ta në edhe në krypë nga rkona të ju bo dhe ato adetet e mija që i kam. E ty veç me dorë që aty po lodhësh. Po lodhë nëse po mdo të shumë e në omas shumë nësame. Jo, jo. Unë të kisha thonë më sëllë punën, ha që po dilti që aty, tako me to, bënë asë, cëllat vjenë, delë, të në në dvinë ato, të në mirë në veshën e me to. A kime bo sënë të nëjse në petë? Nesër ju këmë thonë në aty në të dyjeve, me dollën më taku, një a njona, a që i tre nërë zotë i dollën dyjat, të në, vinë kone të une. A prapë unë që është ku me bo? Po, jo, ti kisë me të vazhdo t'i punën të une. Se jo, asha mu, nuk o kolla e dhe pëshe që është po duna me mi bo gjatë të... Oh, të hadite, o si se dinë se është e shtirë, po edhe une po duna pak sa për viti mu boj dore, mës me mi që është. Se për në zara është edhe për mu. Ti po thush e lotë, po ti nesër i këmë thonë aty në medalë, ti më zdelë. Ato në cilën e cilën a petëve në të në vinë këto, pak po shonë për viti edhe ato vinë këmë në të në të në. Pse zdule i djali, jëtë ku ti në thokë, ne i prone punën letë, kështu këhone, po une me për atë hakune edhe ty po te, Po të fri pak me dhonën, pak si vullnete me dollën. Mas nisër se nisër më zdinë. Po unë nuk po du me vazhdu bëma. Aja, nuk banë vëllohi. Ja, kjo nuk. A me që durën tonë një herë të shasë, shpar vullneti ki? Jo, bëbje, po ti këti matë mirën kove. Me dollën, me musjele, me këqyre.
Ani, nu coștea ta ne veci meni eu. He, he, ce kanë me të sirë tu. A gjithmonë dush më metë gati me që si senë të tjere? Veç sa ti marë pak kam të rëndë. Që ti që ta? Do koni knasht me këto sile të une që për thame që të punë që ta mërë me një që je ljullë, po ki me posë vërneta pep me dollën. Ose më sunë e kështë. Po më bje shumë i mashtru njerëst. Pse, mës po vanë keqë, po mi bishë që tu. Dhe une të të në po jam ma marë e fortë, ma si po duhet. Me më posë gjenë ma shumë, me më prunë sene ma shumë. Ja, po këtën që edhe më për mua leta. Ja, ja. Edhe që të dhe deleta në ta këqyri, me qështë ta shumë i punë, në? Qështë të bojnë a bashkë. Në i sërë mësë më dollë, në? I sërë mësë dhele. Iqë mësë dhele atje ku të ndollë në tu, të në në dvinë edhe një herë këmë në. A, edhe këse una po të ngoj, edhe po du mu largu pisaj punë në mamija. Ti din, me zërë nuk e moj kërkon. Me mujt me në jetën mirë o konë, po mës mosh, s'kam shka me dvonë. Po do të shumë i mashtru njerëst, ata po me do në që për një me do të qështu. Po tashti, edhe une po du në qështu shumë i mashtru, nuk ka puna dhe qëti që i mashtru. Po me bo më zbulune në jesër që i kom rajt kështu. Nuk i zbulon, unë i kom thonë i ka ndohë dishka këtu, i kom po që je njësë me orë, po të ka ndohë dishka dhe s'ke mujtë me dalën. Ti nuk i mashtronë. Qështu? Ane, a me ne taloa me hitën? Ti dinë. Unë është me hitën, e qështu unë e pëtanë të shumë. Me mu largu, mës mu largu, njësër mës delë, mas njësër të nga kur ti qaj këtu ato që i pa orë se leonë, kur ti qaj këtu të nga dolli shtime të. Ajde. Ani po po hitë, ne. Ani hecë, i sholo, rinë e mora, dhe që gjo liris të kam po merë me dollën. Del, del edhe mirë, bile. Shëmë e më të si. Edhe në pizurit e kam që shtu me mor dishka, me pos dishka dhe në rriti. Pisodit ke nisme me të hindi në berlake. Opa, mësi komit me të lukë ty, dhe s'kam shka me të bo. Se ja, që shtu. Kejt, ato e arsi zoj. Unë ato a ditët e mija i bon, a?
Edhe të thash që i ka me dollën, pse t'ka përcjell aja shoqja jote, unë nuk kam fajn. A, për më duke që t'i vaja ditër tu, aja kështë e huqë pa? Jo, jo, unë për viti nuk muj me të thonë që i ja kom huqën, po unë i mundu, a ke po gjitha cikletë që kom po sëtë gosëm që të qenë për tyje. Të të sjele, të të bo, të të asire dhe mas mërëmi për të shë ma ke bo ti mi ke eftu. E ku erda jo, ku e ditë e erda të jo në e poshtë, ku ka të dojnë me ato? Po së ku që e ke po atë ditë atjet me gjërë tonë, ashtu edhe aja të ka përqilë edhe ka dole apetë. Po kjo, ma gjia ju te ku gjësë pi bëna se nga se më konë s'kisht dojnë heqë. Kjo nësë mu i mi amor kom të durët mësë me dolen. Unë në mënova me ftoft për atina, po tashti shka mi botash, hajtë, nuk po disë. Gjusht nuk po dina jeti, për qëtë puna, dhe ishe kam ja hu pullën kejtë, s'ka mi po ma heqë. Nuk se ka po, po qashtu ka dolen, si ju kam tikë qashtu. Se nuk ka dolen për ato, po ka po ty, të në hajtë. Po pas dolen dhe aj me tonë, të në ke pos pun me mu. Po ka dolen, po ja ja jo vetë më thafa, a i... Unë do muaj, ka kalzu dollës për muaj, ka mi miqumë, si te ty që isha me burin shoqë, dhe shka njëte që më ka thonë. Ja, ja. Po thane, kom fojnë me petritin vetë, unë ka thonë që shtonë, këqër ke muaj, unë doj ke muaj, shka së më tha? Në që shtu jë mënu, e ti tana mësë godë, bëj mësë godë, ka dalë, për shka jam unë këtu? Ta është i drejtë që punë. O jo me me ndrije që punë, që hesh ma së punë vitë për qatë ore që ta këmë dollë, këtë kime ma këtë, se sen si të bëhajnë. Jo, jo, ta shumë në më që ta është i që, ta është i... Te që kime dojnë me Petritin, ndojnë a me fitore në atë. Qërë, qërë që tu që shenë? Shka jam këtu, shka të bëjnë këtu? Hajë që tu, Meri, ka dardi. Se për drujt është që ashtoha njerë, dyherë. Ti speshojsh mu që shem të umonu, se të e me meshe me shpirt, më të aty shpirtin e më të... me ato që e darë ma shumë. Hiq mu s'ki gojle që ka e me se shumë shpet ki me posë këtu. Edhe ka me ra pishmajnë aja për këto punë të tua që onë të ti prish. Pasha mu, e ka mu bo me full vet me veti. Se diva lëne kitë orin të alashtyve, kështë përmban hajre për martët me të kërkët. As pa ori, as pa burë. Unë orin e këmë morë, këmë... Sa, s'kam shka me të bojë, këmë quve, këmë shiten për i dorën teme për këtë punë të mi. Mija. Ani ti orin e paske shiten, e qëtaj mu ma që ta djolin të kemë. A, që e djolin e... A, ju vishë të kemë orë dhe të? A, po, kështë me të që? Po me morë për kajtë. Ta është i kime pasë që shka më mënu me të më të bërë. Në qafë të qitë a ruzat, ta është edhe ndorë të shumë. Ma mirë, ma letë, du të me në burë ka dalë, jo me ato nervosë që shërë dhe të thashë po përna myta, shka e të bonë, për shka kia. Që, kretë të punë kryen, që, përshë, që shenë dinën, që shto ki mu qëtësu ti edhe ki mu taku me ato. A ka me dollë një sëra? Po, kështë me të ki me dollën, dalë edhe dore tjetër, iqë më së banë më rakë përshë, mu se kretë bonë. Që ashtu, te veç
Durau pak se krejt dohën mirë. Unë e kom morë ndorë, e kom kurta lisën, ja kom kry punën. E ti tashti me një herë me s'kujto se zbohat. Hajtë se te, kiti i kindorë të punë. Po, dhe e që? E peshush. Pa thonë te zbohat kur gja. Jo, jo. Qashtu? Që a pak, ka dal ke kom kry këto pun, edhe pak, gëz ndash. Po ta që sa do që qësë të e veni kur dhe një më taku me to. Ja që isi që ati nga djallit edhe më su ban mara keq. Qështu? Shiri me ushtin qështu? Luje venin hajtë, ka në mirë. O, ma e mira, je, mas në aloj zëti pa ty që shmi ndereq punët. Po e di më në hajtë, më s'ki gollë, ku sa njeri ka orë që shtu si te, po, këtë jam. Qëre, o në pëta aloj që tu në ozë, ashtë në kështë ty që kërë ma shumë. Falimineres. Pa e ndereq shumë, ha? Hajtë, më s'u banë marak. Hetë, amë. Hajtë. Se e shema ujë. Kujta që qash leta, përste, o. Ma që ti me orë shumë për këtë punë, po nëjse, shë qërë që së vedim. Qysh më jesë Smeralda mi prishe këtë punt? Qysh? Mi ke prish këtë punt? Me kanë me? Këtë punt lug mi ke bo. Kishe i rda menja, mi ndreq të alomazi mi ke bo. Kush tha që i këm vone? Po i ke bo së në qëta shvisa i rda, pi asoj shëqës teme të rrug me shëqën teme, me Marigonën. Po? Se e më kish pas përcim të dojnë me Petritin o me. Te, a i të më qitë mu të akim me Petritin a shëqën të Marigonën? Jo, më jo, unë e për ty, unë jo më nua dhe e kom punua. A ke po gjitha të hika, i kom posën pas ti, tu. He? A ja mu shka së më thafa, ti si shë shëqët, te ku do ma morë mu e burin, a një në këni shka së më tha. Po jo, edhe, kur gjo, bashkë kur gjo hejtë së pëtu me të ngu, dhe ma ke që të sanë që ti umorë. Po jo, atë dyjat me një, po dhe një, a? Po muaj mundër, se dëna ta. Po, edhe, që të që ti kompon edhe, jam të hejtë. Jo, ka dalë, tash kena mu qëtësu, tash unë e ka mu munua petë, unë ato aditët e minja si kom haru kretë. Në alo, tash ti, a ma që durën të qyri? Jo, zemër, nësë ba mara ka të shpejt. Ti ki me po që është sa mirë, ki mu sirë me djollir. E që më s'ki gojle? Sa në e kishtë të bja? Ko shë nërvuzë, për jo i bise, nuk është puna ashtë, unë e zi më nusë, ja me të po mirë ty, ja kërkujna, me të unë e s'kun pas punë. Për shëllo që shumë ke po mirë, ketë mu ka një punë, si kur që të që për lirë për gjishta. Ja, unë e këto jam të lidhen, që më të lidhen sjeljet e tua, më të sjela i djali që shto, së kur këto që për lidhen edhe dashnija ju i mu lidhen me medalën. I që më s'ki gollë. Ja. Këqërë, a i të po vetin sa mirë. Ki më konën, ki me ato, qështu. A i lentë mo që s'ka ku me shku. I shalla që shku të të të. A i që e shuë, që dhe ki me orë me më kërku falje për këtë potirë që me banë potirë ama dhe durën kjitë. Se duhet të tërë me kjitë. Po jo, po kërë e poshë ato një njësi me fojnë, Alina Akmina, thash që ka me shkua atje, thash... Ka me shkua me bonamin, po nuk u shkon kjo me nervozë e bi. Ka dalë.
A si kon ba asajna kur gjall me thonët me ta, më ta hup lidhjen tëne. Pse a dhaja për vjen këto a? Unë ju më nuk përse cëllën dhe bo për... Po këto vinë shumë, u sa vinë e sa shkujnë. Qika jeme. Që është to, që? Që, veshojsh? A je ma këfjeldë? A përse, qërtosh, tashti unë edhe këto i hiki, edhe dishka tjetër tja pa petë, me a që atina me ele unë në vend vitin, të në më s'ki gollë, ki me orë me thonë, u sa mirë jam, sa shumë që pun donaj. A ne edhe banaj sa për me donisër? Vajdurë? Qëllë i grushtin, kur dhe olisht njësim të kemë me toja qëtë aty këtë ullët. Luj e venë, edhe hiqë më së banë marak, se kësë me të kemë e konë makë, nashta në botë e tonë. Më falë që ti thashtë të fjollë, po nashta jam konë pak nërvëzë se që ishtë lushte që ashtu ka mu bo. Shumë fanë një për të jam. Hiqë më së banë marak për atë hakë, une për atë hakë e di se qësh je konë edhe qësh ki mu bo, hiqë më së banë marak. Se kismet me emën temin e me menen teme ka me një mu kështo, me konë ma e dash një lëbot me ta. Ishala, ata s'ka me këqyrë, a s'ka me këqyrë ata, ishala. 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 Hajde. Hajde. Hajde, pro. Njera. Oj, mërti, mëse, veç ishtë. Hajde. Jak. Ja janë kohë kësë me ato, në qështë thamë, jo të qështë thushë. E, pete, anje bima që ato që ta këmë dhaunën, ke banaumin, ato kanë shku për ufla. Ja, sa t'ja mune jo, ti me dalë më ta ke me tonë për nëjsa. Shka bo, a kena të që gjitha? U mërë e birë kena, ishin kam në lëjmë njërë në këshin dojë. Kam dojë atje, e të ishin për leo, të ishin shodhë, e të pëse ke dole, e unë pëse kom dole. A di që thash më zga bo me dole. E të kanë orë këtu, hygjën bima që ato shka ti kena allo në orin e që ato senet. Ty shë lëpshin në orin, a? Po, lëpshin e lëpshin, a shka dardari ku mëri ku... Me të mire, hajtë se s'ka më të mire dhe i qita pëtirës. Shkumë të mojtim dhe që kanë me ordën të te arthja po të aku me ty u birë. A be në nëmë, a ta se lëmë këtit fatune. Po ku me lëmë në birë, po a përshë që s'po kim shka me hongër, di shka dohet me bon. Ti në punë s'po i je, une që shtu edhe pi qësojnë më s'me morë shka me bon të në. Edhe këmë di që ka më bon shtu. Po tash me bomës me dollën e me to, a do të mja këthe orin për një me? Ja, ma i stakën, po orin i kumë kanë dzu, s'kam shka me bo. Ja, unë kam u mënu që shto mi mashtu, hajt, në dvine, në të shkujnë, s'kam shka me bo. Ja, nuk ban me leon këtë punë heqë. E lam, hupe me ka krejtë, s'kina shka me humra, s'kina qysh me dollë t'i konë nuzë. Ollë e bëjnon, ma e mira, pëtë mira sa me lanë këtë. Piqije nuk fitohet pare, a i nëmë. E, s'ka po fitaj, ke bashtonet, unë, shkukur, të orë për dita, këto atyre, jo fryja tije, jo banja tije, këtheja menjen atije. Po kjo mirë, po, ti të netë këtu e me qira sene, po, puna nuk kryet, edhe pare që e morë, me që i mashtru, me lanë nuk është e mirë. Kusha të bo me pora halal,
Grahi ka të munësh, veç janë që më vinë. Me mujtë edhe 10 herë i bi këtu. Po benon, po për bjeti që ishëm kesh me rajtë. Plus me nështru. Ata më një mëtë që i na për një me, ti menon që i kujmë punë nësaj. Ato menon që i po martohen me munaj, sen ato në fakt asë një unaj eqë. Së kemë shkëm një bëmër, në për tashtu në smuj me nëllër, veç në nëllëshin ato vetë me thonën për ka dalë, nëllëshin më kënë të meqë me që morin vesh, që i djali jemë, ato largohen vetë, hajtë heqëm. Vëllë me nëllën ato nuk largohen. Ato i ku mashtru në shumë keqë. Herë me tjetër, ta shumë keqë është. Po në mështë imi mashtru në qysh mi largu krejt për këtu, i më ftof. Bënjë në ajsen të imi ftof ato që mësë më armët e të heqë, edhe e lo me të nga keke fakunde. Kopë më në qera, sa dush. Po valla kopë, po më dhimët me lo me dhe këtë zënot. Po i nësë për shumë i hajrë, se mi po hajrë alon të kisha alon pëtë një moj, po së për shumë i hajrë. Porën që përmorë mi pëty një kur gjënë, së përshu me aska për shkanë. Qysh përmorë mi që thash, që ashtë për në shkanë? Se di, më dohi, nështë që ashtë të mështë, po... Më mëjmet me lënë këtë punë. Në më tjetër punë së më kryjë. Me që tu të morën, më ta morë menja ti të në me punu në esem. Punëllë, jenë mëna... Duhet me hikë pak. Po nuk shonë gjithmonë ta njëtën veç të rajtë, veç të mashtru. Edhe kësaj punët dikur i delë më avlejra. Ja, se nuk besoj ma njerës. Vinë njerë, dy e shojnë që i punëna nuk pokryve që shpëndojnë ata dhe... Zvinë ma. Qështë të shte? Më thafë shte, unë e lënë, bile pëshoj edhe ma mirë. Se dhone po kam nga rkesë në krysë, po moj me bojtën... Qëshet me qëshet vjen, ja u dojta për burri, tjesë për ndon burri, ja i lash fëmijen, ja bo në pështon, ka bo dikosh, edhe për mu nuk o kalaj. Ma e mira për të mirës është kur të vinë ato qikat, i tu qysh ka dosh zoti me gjithë fatin e ju gjonë e vetë se pisa e punë nuk ka kur gjonë. Ju ka dojnë njëre për gjithë mundë. Qështë të duhet mirë thonë, djeljem, qështë të shte, edhe unë ju thonë. Ti kalzomi se kja punë nuk është që shpomenoj njerëzit. E, jo. Se gjithë mund të mashtru o të rajtë nuk shanë. Po bëllja kena po hajri, në mirë. Nuk isho me në në hajrë. Puna që kryet me thasha theme nuk është e mirë. Ta në dhe punën që se se bënë që shdojët, me në nuk është halal. Po, bebje, po. Mas të është i të mënumi me halalë, me... Si të mgojsh mund, i shuk një këta qira dhe e lo me këtë fakon në këtë. Banë, qështë të është të unë e kam e bo masudit. Atër pro, i shuk më në, edhe hitë me. Ani që tashë dhe pak, ani haqë po të nisu një, he? Që? Po të një mojë si të ushë. Banë me shukë, po. U shukë që shtonë.